Jemi gati të mësojmë edhe informacionin e parë në lidhje me motën, mëngjesin e sotëm, ku me sa duket premton të paktën nga mëngjesi që jet një tjetër ditë me diell, por Tanja sipërherë na informon dhe na jep më shumë detaje. Mëngjes tani. Mëngjes Olona dhe Ndrin, në fakt edhe dita e sotme do të jetë kryesisht e kthjellët, e ftohtë që në orët e para të ditës sepse ne kemi ndier rreth orës 6 termometrin mjaft të ulët, ka patur një rënje krejt të lehtë në mëngjesin e sotëm të vlerave termike, ndërkohë edhe në mesditë presim një tjetër rënje të temperaturave, por me vetëm 1 grad. Përsa i përket kushteve të motit, do të kemi kryesisht diell gjatë ditës së sotme, brendësira sërish do të jenë lokale dhe kryesisht në zonat malore, gjatë paradites janë të fokusuara në zonat jugore, në skajt veri dhe jug dhe pjesa më e madhe e Shqipërisë do të jetë kryesisht e kthjellët, ndërsa gjatë pasdites së vonë dhe mbrëmjes, brendësira të bëhen të dukshme në gjysmë lindore të territorit. Sikundër e tham, termometri edhe mëngjesin e sotëm qëndron në vlera mjaft të ulëta, vlera këto tipike të muaj dhjetor, 0 grad shënon përgjithsisht termometri në zonat dhe thella malore, megjithatë nga shtria perëndimore dhe deri në vijumbër gdetare termometri mëngjesit luhatet nga 7 deri në 10 grad Celsius. Me gjithë prezencën dhe mbizotrimin e motit të kthjellët në territor, termometri gjatë ditës së sotme, gjatë mesditës do të ngjitet maksimalisht në 10 grad Celsius për zonat malore, ndërsa 17 grad Celsius maksimumi në rang territori dhe vlerën 17 grad ne presim në vijën bregdetare. Ky është informacioni hapës i ditës së sotme për gjithë ata që na ndiqin në orën 7:10 e 12:30. Pra, diell të pak më ftohtë se dje, me sa po kuptoj. Po, edhe ditën e nesër, pra, edhe sot, edhe sot qëndron kaq freskët motin, ndërsa nesër mëngjesi mund të jetë pak a shumë i njëjtë, por mes dita dhe në vijim ka një rritje krejtë lehtë graduale. Me gjitha Olona, si kundre kemi thënë edhe dje, që ishte fillimi javës, kjo javë nuk është se ka ndryshime shumë të mëdha nga dita në ditë. Si nga pikpamja e temperaturave, vranësirat vetëm bëjnë më të shpeshta, por nuk ka reshje. Po. Edhe si është lajmi më i bukur që më pëlqen ndonjë herë nga shikimi i motit, ku bën ato po llogaritjet. Kjo është dita më e ftohtë e dimrit që është regjistruar deri tani. Për shumë, në fakt ne kishim javën tjetër ose për shumë, një ditë. Kur bëhet për verën që thuhet, arrin për shumë temperatura në 38 gradë, thuhet kjo është dita më e nxehtë që është regjistruar në një vit. Në fakt një profesionist nuk thot paraprakisht që kjo sot për shembull është dita më e ftohtë pasi ka kaluar, duhet ta analizojmë atë. Para prakisht edhe unë kam thënë diçka të tillë që dita më e ftohtë e dhjetorit me shumë gjasa do të jetë ajo e javës së shkuar që ishte një mëngjes mjaft i freskët dhe vetëm kaq. Të shpresojmë që ky parashikim qëndron po deri. Deri tani, të paktën deri nga data 25 nuk është se presim ndonjë mot shumë më të ftohtë se sa ky që ne përjetojmë sot. Të shpresojmë që pasur ditë këtë javë edhe një herë kemi thënë për tarik, sa vase nuk më kuptova. Kemi pasur ditë më të ftohta se këto këtë dimër, në? Dimri sa po ka filluar. Pra, dimri këti viti konsiderohet dhjetori i 2022-shit dhe janari dhe shkurti i 2023-shit përbëjnë dimri në këti viti, ndërsa kemi patur temperaturat të ullëta në janar dhe shkurti në 2022-shit që i takojnë dimri të kaluar. Qarë, qarë. Mirë, të shohim se të shfar në pretë, se ndë jemi në fillimit të dimrit.